Mbërvajtja e sektorit të peshkimit është jetike për qytetin bregdetar. Në të rezultojnë mira të punësuar në një zinxhir aktivitetesh, një sektor që vijon të përballet me vështirësi. Një vit jo produktiv e cilëson atë që lan pas për Adrianet, si për Marsi, Klodian Kapiti, i cili tregon se jo rallëherë gjatë kësaj periudhe janë detyruar të marrin kredi për të shlyer detyrimet. Viti që kaloi nuk ishte produktiv, ka pas arsye të ndryshme, ka qenë edhe prodhimi, ka qenë shumë i dobët, sa që të jemi të sinqertë, po të flasim në mënyrë të drejtë për drejtë, pa doreza, realisht, ka shumë kolekta, shumë pronarë njësh, po bilës kryu e mërtimi pronarës duhet tjetë edhe më i dobët, për likuidimet e taksa i drejtojnë edhe banke dhe fondacionet ndryshme. Marin lek atje që shlyjnë taksat, ose marin për të mirëmbajt mjetet. Pra viti që kaloi ka qenë vit shumë i dobët. Faktori kryesor i gjendjes problematike me të cilën po përballet ky sektor duket se është mungesa e fuqisë punëtore. Problematikat e trashëguara ndër vite kanë krijuar një ndeg edhe si pasojë e largimit masiv të të rinjve nga Shqipëria. Një pandemi emërton Kapiti këtë dukuri, e cila ka qenë një val goditëse edhe për sektorin e peshkimit. Faktori kryesor është krahu i punës. Ajo pandemia, dhe të theksojmë dhe pandemia e largimit masiv në Shqipëria, e kraut punës, e moshës së re punës, edhe ka pas impaktin e vetë, valen goditëse dhe në sektorin e peshkimit, si që djetë është një sektor primar në qytetin, është një nga sektorët prodhus të qytetit, edhe ka pas e ky pasohet e veta. Kjo nuk ka originën, po themi, 2 vite ose 3 vite që kaluan, kjo atë burimin e vete ka vite më parë, kur në flota, kur interesi për punë në flotën e peshkimit ra, sepse flotës ju private drejta furnizimit dhe karburant, flotë nuk ishte vend ku të riparonin mjetet, pra që një sër faktor që volumi punës në flotë ra, interesi ra, krau punës nuk ishe interes të, do më thonë, të bashkëngjiste flotës, se si që dhjetë peshkimi nuk është një profesion që ti e merë në rrugë, peshkimi ka dy momente, është një profesion i trashgun dhe i profesion i lindëm tek një ju. Nuk mund të bëjë gjithë kush punën det, sidomos punën e peshkatarit dhe kapitenit anijes, dhe kjo punë ka dhe impaktin e vetë, si që përbalën ditën sosme. Pa më vërshqit sepse emigrimi e theksoj, emigrimi masiv nga Shqipëria këto vitet e fundit ka qenë katastrofë, jo vetëm për sektorin e peshkimit, por për gjithë sektorët e ekonomisë. Sot ti nuk gjen, qoftë në ndërtimtari, nuk gjen krapune. Sot nuk gjen krapune në bujësi, sot nuk gjen krapune në sektorët ndryshëm të ekonomisë tonë. Në këto kushte, zgjidhja pas zgjidhje këtyre operatorëve ka qenë punësimi i shtetasve të huaj, kryesisht nga vendet e lindjes. Kene është bërë një zgjidhje me krapune të importuar, po themi, nga vendet e lindjes, si që është Egjypti kryesisht, dhe pronarët e anijeve kështu e kanë zgjidhur, më thonë, lidhën kontrata pune, në një procedurë të masat sakt, qoftë nga sektori i kufirit, do më thonë, qoftë edhe nga zyra e punësimit, dhe kështu që vim peshkatar nga Egjypti, jo sepse ato janë shpëtimtarët e flotës, për në to kushte që jemi, praktikisht ato kanë peshën e vetë. Mungesa e strategjive dhe një plani afatgjatë ka bërë që një nga sektorët më të rëndësishëm në Durrës, përveç atij të turizmit, të jetë në vështirësi, duke bërë që subjektet tregtare që operojnë në këtë fushë jo rallëherë të gjejnë zgjidhje të sforcuara për të mos shkuar drejt mbylljes përfundimtare të aktivitetit të tyre.